Gjobat për mos vendosin e ripit të sigurimit do të vazhdojnë të jenë maksimale, derisa drejtuesit e mjeteve të fitojnë mentalitetin që sa po të hipin automjetin e tyre, të parën gjë që bëjnë është të vendosin ripin. Kështu shpreh Ministri i Punëve të Brendshme, Sajmir Tahiri, pasi ka inspektuar patrullat e policisë rrugore në Durrës në kuadër të masave për parandalimin e aksidenteve dhe sigurisë rrugore. Tahiri tha se vetëm vitin e kaluar u shpëtuan 29 jetë njerëzish të cilët pësuan aksidente, por shpëtuan jetën nga që kishën vendosur ripin. Për ata që nuk vën ripin e sigurimit në rrug, gjoba do jetë maksimale. Policia rrugore ka marrë porosi të vendos gjoba maksimale dhe asnjë tolerim, asnjë lëshim. Ata që nuk e kanë kuptuar ende se duhet patjetër të vendosin ripin e sigurimit e meritojnë gjobitën maksimalisht. Në qoftë se duan të shpëtojnë lekët dhe gjobën, të lidhin ripin e sigurimit dhe nuk i vënë njëri gjobë. Gjatë vitit të kaluar, patrulla e policisë rrugore në të gjithë vendin ka gjobitur afro 30.000 drejtues mjetesh për mos vendosjen e ripit të sigurimit, gjë që pritet të vazhdojë me të njëjtën ashpërsi, edhe pse vlera e gjobës për mos vendosjen e ripit konsiderohet e lartë. Ndërkohë, operacioni Bliz për mos vendosjen e ripit të sigurimit ka vijuar në të gjithë vendin ditën e sotme. Policia rrugore dhe patrulla Shqiponia kanë vendosur 420 gjoba për mos vendosjen e ripit, si dhe janë marrë 441 masa të tjera administrative ndaj shoferëve që shkelin rregullat.